Bashkimi Demokratik për Integrim e quan gënjeshtar zëvendës kryeministrin e par Izet Mexhitin, pasi ky i fundit dje tha se BDI ka qenë propozues i ligjit për gjuhët bashkë me LSDM në vitin 2017. Nga BDI nuk e mohojnë këtë, por rikujtojnë se ishte Mexhiti ai që u ka prirë negociatave për ligjin për gjuhët. Në kaq pak kohë pushtet, Izeti dhe Vleni vazhdojnë të rënojnë çdo të arritur për shqiptarët. Dje Izeti kërkoi llogari nga BDI se pse kemi pranuar ligjin e Shqipes kështu siç është. Izeti e di përgjigjen, sepse vet ai i priu grupit negociator nga BDI me LSDM-n dhe ka prezantuar ligjin në kryesi të partisë, edhe atë në formë dukshë më të dopës se sa ligjin që u miratua në vitin 2019. Nga BDI akuzojnë Mexhitin dhe koalicionin Vlen se janë shndëruar në mbrojtës dhe promotor të politikave anti-shqiptare të vëmëros, ndërsa çdo sulm ndaj shqiptarëve thonë se mundohen ta relativizojnë dhe ta tërheqin vëmendjen te BDI apo Fronti Evropian. Për ligjin për gjuhët ka shkruar edhe Arben Taravari nga koalicioni Vlen, përmes një statusi në Facebook, thotë se BDI, edhe pse 22 vjet ishte në pushtet, e ka katandisur gjuhën shqipe, duke kërcënuar me gjuhë folkloriste, mendojnë se do t'i shpëtoj karta e nacionalizmit, shprehet Taravari. E pa mësuar në opozit, por sidomos e friksuar nga jo që i pret, tani nuk lën gjë pa përdorur dhe fare e kuptueshëm i kanë hipur kalit të patriotizmit. Nisur nga një pretendim qesharak si është ai Levicës, parti me komplekse inferioriteti, e cila e shfaq haptas këtë pun duke sharë çdo gjë që nuk është maqedonase, BDI-ja po përpiqet ta bëjë të madhe e të stërmadhe diskutimin e ligjit të gjuhëve, duke kërcënuar si në kohë të kryqëzatave e duke përdorur një gjuhë folkloriste, ata mendojnë se do t'i shpëtoj karte e nacionalizmit. Taravari e krahason BDI-n me Levicën, thot se të përbashkët e kanë frikën, Levica ka frikë nga gjuhët autoktone, e BDI-ja ka frikë nga drejtësia, shton Taravari. Për ligjin për gjuhët u pyet edhe kryeministri Hristan Mickoski, ai thot se kushtetuta nuk është tavolinë suedeze, që të marrësh çfarë të duash e të lësh çfarë nuk të pëlqen. Thot se kushtetuta duhet të respektohet edhe nëse diçka nuk të pëlqen. U bën thirrje partive politike të mos bëjnë presion mbi gjyqësorin. И тоа е тоа. Некога што реалноста може би да не ви се допаѓа, но вие морате да ја прифатите таа реалност, ако на вистина се борите за владење на правото. Некогаш во животот работите се онакви какви што вие посекувате, но некогаш не се такви како што вие посекувате. А тоа што сега замолив, јас и повторно замолувам да не се прави притисок на отворена сцена врз судовите, колку и да е таа доверба на тие судови партизирани и октурирани од претходната влада на СДСМ и ДУИ Ниска, тоа е друга тема. Гјуката куштетуеса на филим тъ муај тетор дуе тъм бај сеанс па куштетуешмари не лиѓит пър гјуот, паси дери на гјукат ја нанкуар гјисе 13 шоќата, кјутетар дхе парти политике, пър пос пър лиѓин пър гјуот. Гјуката куштетуеса дуе тъ мар вендим едхе пър балянцуесин, сеанса е се цилес është цактуар пър мъ 18 штатор.